Horoskopi ditor 17 shtator. Zbulo çfarë fati sjell universi për çdo shenjë. 17 shtatori është një ditë ku universi vjen me energji të forta dhe të papritura. Për disa shenja, kjo ditë hap rrugë të reja në dashuri, për të tjerat sjell mundësi të ardh financiare, ndërsa disa të tjera do të ndihen më të mbrojtura shpirtërisht. Çdo shenjë ka mesazhin e saj unik për këtë ditë dhe është e rëndësishme ta dëgjosh deri në fund për të kuptuar se si mund të shfrytëzosh energjitë që universi të ka rezervuar. Le të zbulojmë bashkë se çfarë sjell 17 shtatori për secilën prej shenjave. Dashi. Energjia e 17 shtatorit e shtyn dashin drejt veprimeve të guximshme. Mund të shfaqet një mundësi e papritur profesionale ose financiare që kërkon reagim të shpejtë. Në dashuri, pasioni ndizet dhe një moment i veçantë me partnerin sjell afrimitet më të madh. Beqarët do ndihen tërheqës dhe mund të tërheqin dikë interesant. Kjo ditë kërkon guxim, por shpërblimi do të jetë i madh. Demi më në fund ndjen qetësi dhe stabilitet. Mund të marrë një lajm të mirë në punë, ndoshta për një projekt ose një të ardhur që ka pritur gjatë. Financat përmirësohen gradualisht. Në dashuri, është një ditë ku komunikimi sjell harmoni dhe afrimitet. Energjitë e 17 shtatorit e mbështesin për të bërë plane të rëndësishme për të ardhmen. Binjakët. Kjo ditë sjell shumë lëvizje dhe komunikim. Binjakët do kenë takime ose biseda të rëndësishme që hapin dyrë të reja. Një ofertë ose propozim financiar mund të jetë surprizë e këndshme. Në dashuri, shfaqet një mundësi për njohje të re ose për thellim lidhjeje ekzistuese. Universi i dhuron energji pozitive dhe kreativitet të lartë. Gaforia. 17 shtatori është një ditë e thellë emocionale për gaforen. Dashuria është në qendër të vëmendjes dhe një gjest i thjeshtë nga partneri mund të ketë ndikim të madh. Beqarët do ndihen të ndjeshëm ndaj dikujt që hyn papritur në jetën e tyre. Financat janë të qëndrueshme, por universi i kujton gafores të ketë kujdes me shpenzimet impulsive. Luani shkëlqen më shumë se kurrë. Kjo ditë i sjell një mundësi të madhe për të treguar aftësitë dhe për të marrë vlerësim profesional. Mund të ketë një surprizë financiare, një bonus ose një ofertë që e vendos në qendër të vëmendjes. Në dashuri, magnetizmi i luanit është i pakundërshtueshëm dhe sjell shumë afeksion. Virgjëresha. Energjia e 17 shtatorit është shumë e fuqishme për virgjëreshën, sidomos në punë dhe organizim. Mund të vijë një lajm i mirë që ka të bëjë me punën ose një projekt që ecën përpara. Financat përmirësohen ngadalë, por me siguri. Në dashuri, është koha për biseda të thella dhe plane afatgjata me partnerin. Beqarët kanë shanse për një takim që i bën zemrën të rrahë fort. Peshorja ndjen harmoni të brendshme sot. Kjo ditë është ideale për të marrë vendime të rëndësishme, sidomos në lidhje me marrëdhëniet. Në dashuri, mund të ndodhë një hap i madh përpara që sjell stabilitet dhe lumturi. Financat janë të balancuara dhe mund të shfaqet një mundësi e vogël për përfitim. Energjia e universit i jep qartësi dhe siguri. Akrepi. Për akrepin, 17 shtatori është dita e transformimit. Një ndryshim i papritur në punë ose në financa hap mundësi të reja. Mund të marrë një lajm të fortë që i ndryshon perspektivën. Në dashuri, pasioni ndizet fuqishëm, duke sjell afrimitet dhe emocione të thella. Energjia e universit e ndihmon të çlirohet nga frikat dhe të ndjek instinktin. Shigjetari ndjen një valë energjie pozitive dhe besimi. Është dita ideale për të ndërmarrë hapa të guximshëm, qoftë në punë apo në investime financiare. Mund të marrë një propozim që e çon më pranë ëndrave të tij. Në dashuri, gjithçka është më e qartë, beqarët takojnë dikë interesant, ndërsa çiftet ndihen më të lidhur. Britsjapi më në fund sheh frytet e punës së tij. 17 shtatori sjell një shpërblim financiar ose një vlerësim që e bën të ndihet krenar.
Është dita për të planifikuar me qetësi dhe për të marrë vendime të sigurta. Në dashuri, marrëdhëniet bëhen më të qëndrueshme, ndërsa beqarët kanë shanse për një takim që sjell qetësi emocionale. Ujori. Ujori sot është i mbushur me ide dhe kreativitet. Është dita për të ndjekur një pasion të fshehur ose për të nisur një projekt të ri. Mund të vijë një mundësi financiare nga një burim i papritur. Në dashuri, komunikimi është qelësi, një bisedë e sinqertë sjell qartësi dhe lidhje më të fortë. Beqarët tërheqin njerëz me energji pozitive. Peshqit. 17 shtatori është një ditë që prek fort shpirtin e peshqve. Intuita është shumë e fuqishme dhe ata ndihen më të lidhur me universin. Në punë mund të vijë një mundësi që lidhet me krijimtarinë ose artin. Financat janë në rritje të lehtë. Në dashuri, një moment i veçantë sjell qartësi dhe siguri emocionale. Beqarët mund të përjetojnë një njohje të re që ndryshon rrjedhën e ditës. 17 shtatori është një ditë e mbushur me energji të forta dhe mesazhe të veçanta për çdo shenjë. Pavarësisht nëse fati i prek me para, dashuri apo mundësi të reja, universi u kujton të gjithëve të besojnë dhe të pranojnë dhuratat që sjell kjo ditë. Mos haro të bësh subscribe në kanalin Zëri i Universit, të shtypësh like dhe ta shpërndash këtë video me miqt. Energjia e universit është për të gjithë, por vetëm ata që besojnë do ta ndjejnë më fort.